Zbulohet arsyeja e largimit të Alba Pollozhanit dhe Lim Hotit nga ferma VIP. Alba Pollozhani është larguar nga ferma VIP, madje duke i uruar fitoren partnerit të saj, Lim Hotit. Por disa orë pas largimit të saj, në fermë është dhënë njoftimi për largimin e menjëhershëm të Limit, ndonëse arsyeja ishte enigmë dhe dukej se Limi nuk qëndroi dot në fermë pa Albën, duket se e vërteta e largimit të tyre është më e thellë se thjesht një largim. Burime bëjnë me dije se para largimit Albës i janë bërë testet e gjakut për shtatzani. Ndoshta Alba dhe Lim janë në pritje të një fëmije dhe kjo ka qenë arsyeja e largimit të menjëhershëm të çiftit. Deri më tani nuk ka asnjë reagim të dyshes dhe as nga produksioni për vendimin e tyre. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.